Me mbrëma Besnik Murati, legjenda e karates shqiptare dhe asaj tetovare në Veçanti. Me mbrëma i respektuar i Zoti Shaban, mirë se erdhët në shtëpinë e karates. Mirë se u gjetëm pikërisht në palestrën e klubit të karates Shkëndija në Tetovë. Këtë palestrë në e kemi mbru me emrin Dojo Murati. Dojo do të thosë vend stërvitor ku është një rrugë e karates. Urdoni. Besnik, ju jeni me këtë sport mbi 50 vite. Ne përshkruaj me pika të shkurta karrierën tuaj si karatist. Të flasësh për vetveten dihet që është edhe vështirë. Mirë po, unë shkurtimisht do të përmendi me fjalë të pakta. Fillimet e mia kanë qenë nga vitet e 70-ta. Karateja në Maqedoni është paraqit dikun ka vitet e 68. 2-3 vite më vonë kom fillu edhe une me pak grupe shërbitore që ka pas në përshkup dhe më vonë kemi themelu këtu një pjesë të një seksioni në Tetovë në vitin 1972 dhe klubin e parë është themelu në klubi i karates Partizan në qendrën e atëhershme të emruara Partizan që kanë qenë dhe aty ka qenë klubi i parë për karate në Tetovë, ka pas edhe një seksion tjetër i cili e ka pas emrin Ferialec. Po kur keni filluar në klubin e karates Shkëndija? Kjo është një klub emblematik për sportin në Tetovë. Klubi i karates Shkëndija është themeluar në vitin 1997. Por vlen të përmendi si ka ardhur deri në themelimin e saj, pasi se nuk është vetëm kontributi im. Në atë kohë në gjimnaz plan programi i edukatës fizike kishte edhe 4 orë nga sportet luftarake respektivisht karate. Profesor Miftari dhe profesor Salije Mini dhe Miftar Zhiberi, ata në vitin e dytë profesor Miftari kërkoj nga unë, duke qenë unë atëherë në Prishtinë, kërkoj që të vitë të demonstroj para nxënësve karate. Dhe gjatë orëve që mbajshim në gjimnas, bashkë me profesorin Salije Mini, edhe profesori Miftar Zhiberi, lindi iniciativa, po pse mos ta bëjmë një klub edhe në Tetovë. Dhe në atë kohë, duke bisedu në zyrën e gjimnazit që sot është afër në mbrendin e palestrës së vjetër, lidi ideja që do të bëjmë një klub dhe atë klub do të emrojmë me emrin Shkëndija, pasi se kishte klubi i volejbollit ekzistonte Shkëndija i themeluar në vitin 1974. Po tha shumë bukur që nga kjo, dhe për krajet tjetër kemi pas profesor Mujdin Hadrin, kemi pas Naim Kasapin, e shumë të tjerë, dhe një dit u mlodhëm në shkollën Istikbal dhe ati mbajtëm në kuvend themelus dhe themelum klubin e karates Shkëndija të tohë. Besnik, ju gjithësësi se kur keni fillu e keni qenë dhe karateist aktiv. A mba një mend sa lufta keni zhvilluar si karateist aktiv dhe cilët janë ato suksese që keni qenuar? Karateja në atë kohë ishte jo si sot, nuk ishte në kategori, por ishte vetëm një kategori absolute. Dhe garat e mija kanë qenë, por ndaheshin atëherë edhe në disa stile karateja, të cilët në tash i kemi bashku, kemi kriju federatën botnore, që bëhi gara në disa stile. Por lidhja karatese Maqedonisë është themeluar zyrtarisht në vitin 1972. Dhe nga i vit, fillun edhe garat. Unë e kom qenë pjesë e atin e gareve, kom qenë edhe kampion në shteti, kom qenë edhe pjesë e reprezentacionit Maqedonisë, më vonë edhe në zanës të Shkëndijës kanë qenë antarë të reprezentacionit, kom qenë edhe pjesë e reprezentacionit të ish Jugoslavisë, në disa sistemi vetëgare. Cili qenë atë suksese që keni arritur në atë kohë? Kom qenë edhe kampion i Republikës të atë hershme të quajmë, bashkë me reprezentacionit Jugoslavisë në një nga stilit e karates, kemi pas edhe vendin e tretë në Evropë e ashtu me radhë. Kjo është vështirë të flasë une për karjerën time në vjenë rëndë. Po mirë, cilë qenë atë suksese matë mëdheja të Besnik Muratit si karateist aktiv? Më vonë une kom qenë edhe pjesë e klubit karateist Zagreb në vitin 1975-76. Dhe më vonë një më këti në Prishtinë dhe nga Prishtina kjo. Por më e rëndësishmja, krahas karjerës time sportive, e cila është për mu më pak e rëndësishme, më e rëndësishme është që duke qenë une nga
të them që kushtimisht nga shqiptarët, edhe ndër të parët, në karate, mburja ime dhe knasia ime është që në tërë teritorin shqiptar dhe marë shqiptar, na kemi me qindra me mija karateistët. Pas përfundimit të karierës aktive, ju keni vazhdoar punën si trener, do me thamë për zbulimin e talentve të ri në këtë sport. Si trener, unë e kombaj edhe një pjesërisht edhe në Prishtinë, edhe në shërbime të ndryshme kombaj në për shumë shtete dhe shumë vende, por më e rëndësishme është fillimi me Shkëndi. Tash, sa i përket aktivitetit në Shkëndi, atëherë Shkëndia ekzistonte, ishte edhe në ligë të parë të Republikës Maqedonisë, që detyrimisht ata që merrshin pjesë në ligë të parë, ishin të detyruar të kenë edhe grupin e vajzave. Edhe liga e vajzave edhe djemve, që sot nuk është, dhe sot karateja nuk ka ligë në Maqedoni dhe në shumë shtete tjera, por vetëm garat individuali. Do me thonë, atëherë, ka qenë më cilësore karateja në krahasim me tash, apo? Në atë kohë mund të veçoj se me karate merreshin më të rriturit. Tash mendojnë se karateja është vetëm për moshat e reja, atër merreshin studentët më shumë, në zonësit e shkollave të mesme që sot kemi na munges të garuësve, të shembol të seniorve, apo U21. Gjatë punës tuj shumë vjeçare, me siguri se nga puna juaj ka ndalë sportistë të shumë të njohur, të cilët kanë afirmuar jo vetëm vetëm, por edhe qytetin, edhe kombin, edhe vendin, edhe kështu. A mbani ndonjë emër të veçantë të cilët me të vërtet kanë lënë rezultate? Sa i përket Shkëndisë, tash unë do të detirohem që ta përmendi edhe një rast jo të lakmueshëm. Shkëndia nga themelimi dhe vitet e 1979 u themelua, si që dini, edhe klubi volejbollit. Dhe në vitin 1981, bas ngjarjeve të Kosovës, na u detiruam nga vendimi i komitetit të Tetovës, apo lidhje socialistit asaj kohë, që të ndërpritet puna e këtyre klubeve sportive. Ndër ata klube ishte edhe Shkëndia, që nënkupton që shumicën e garuësve cilësor që ishin të kohës, na u detiruam që ata të bëjmë ndërprerje. Dhe klubi Shkëndia u ndërpreu me aktivitetet. Dhe ata figura që ishin në përkryesim, ose përmendim me emra, në të trek ta klube që mbajshin emrin Shkëndia, që ishin antarë të partijës të atëhershme, i nxirrshin nga partia, i nxirrshin nga puna. Unë për fat nuk isha antarë partijës komuniste, nuk isha edhe në punë vitin 81, dhe mu më suspenduan, ta një jetën timi mos merem me karate. Por e kem fjallën të garuësit, do një karateist i cili ka shënuar rezultatet e jashtëzakonshme. Cilët janë ato? Garuës të kohës. Të kohës, unë edhe nga memoria, pasi se nuk i kom shkruj, nuk kom qeni pregatitet që të shkruj, vështirë vind të përmendi mos haroj diken, dhe sigurisht më dhe të të prek. Jo, gjithë nuk mund të përmendi, por në një emër në sigurisht, që ka shkruar rezultate më të lakta. Kishte kampiona edhe si fëmi, në ligën republikane kemi arina deri në vendin e tretë me senior vajza e djemë, vitet e 80 dhe 81 ndërprejmë nga aktivitetet deri në rrithë me lipë. Në garët ndërkomtare? Në garët ndërkomtare na kemi edhe sot e kësaj dite, kemi kampiona edhe balkanik, kemi nën kampiona europion, por përfshirë se Shkëndia ka qenë një lëvizje sportive, e cila ka qenë e lidhët ngusht me edhe me të gjithë klubet që kemi zhvillu në për Maqedoni, kemi edhe kampiona europion, edhe kampiona nën kampiona botëror. Që me një fjarë, Shkëndia ka luajt një rol të një lëvizje sportive për zhvillimin e karatez në rafshin barë komtar. Besnik, ju krahës aktiviteteve si karatez ose me klubin, jeni edhe themelues i Akademisë së Karatez në Maqedoni. Akademia e Karatez... Cili ishte qëllimi i themelimit të kësa akademie? Në atë kohë, në vitet 90-95, në Maqedoni ishte dy lidhje të karatez, edhe një lidhje të Republikës Maqedonisë. Lidhja karatez Shotokan një stili, dhe lidhja karatez Vadoriu. Mirë po normalisht që klubet që udhiqeshin
nga shqiptarët, mos them klube shqiptare, por se këtu ka edhe një ndarje titujsh. Ata me një fjalë keq përdoreshin nga personat të caktuar në nivel dhe më lindi ideja bashkë me shok dhe miqët e mi që natë nuk duhesh të themelojmë lidhjet karateje apo federat, se normal një sport duhet të ketë një federat karateje, duke pas parasysh përvojën time, shkum na në themelim të Akademis Karates Macedonis. Me një fjalë, ku antarësoheshin prafërsisht të gjithë klubet e kohës në atë Akademit Karates, ndër njërzit që e bashkë themeluëm atë, ishte edhe Zoti Enver Idrizi, si fitues i kupës botërore 1995, ishte Gjelal Lata nga Dibra, një karatist njërë që u dheqte korabin e Dibrës, ishte Shefi Reqi nga Struga, edhe shumë miqë tjerë, dhe themelimi saj u banë në zyrat e pjesërisht të një restorani Arbi, që ishte Gjelal Arbi, ishte prezent, se ishte dhe bashkë ndimus, dhe na bëmë registrimin e akademisë pëspari herë në Dibër, mandej e ri registruam në Tetovë, dhe sot është e selia në Tetovë. Si ishte organizimi i klubeve në atë kohë, në fillimisht? Në atë kohë, krijuam akademinë shkaku që thashtë të veçojmë atë keqë përdurimin që bënte lidhja karatesë Shotokan dhe Vadorju dhe lidhja karatesë e Macedonisë. Dhe na me një fjallë atërë krijuam një fraksion dhe akademia filloj të meret me ndarjen e titujve që edhe sot atë e bënë, me organizimin e seminareve të ndryshme, duke pas parasysh edhe robrimin e Kosovës, edhe Kosovaret ishin të përfshijim në te, edhe organizoheshim edhe sistemin e garave. Por nuk e quheshim na kampion shteti, po kampionati akademis, kupe akademis, dhe me një fjalë ruajtëm cilësinë e karatesë që sot na të dominojmë me një fjalë edhe pjesërisht në karate. Besnik Murati mbahet mend edhe për atë, se ka punuar shumë në karate, kontributi i ti është i pa diskutueshëm, por ajo që është shumë me rëndësi, ju njiheni edhe si themelues i Federatës Shqiptare të Karates në vitin 1994, nëse duket. Unë në Shqipëri kom shku në vitin 1991. Në të disë pari herë, do me thonë, stafitjet e pare që kom bajt në Akademin në Shkollën e Bashkuar Skënderbej në Tiranë. Dhe normal kom stërvit pjesërisht një pjesë ushtarësh e ushtarakësh, dhe nga aty ka dalë edhe jashtë saj ku erdhu poqën kushtet që kanë shku edhe karatis qërë kanë bajtë, stërvit që krahas meje, por normalisht që Shqipërisi mungon të kriimi i federatës karatesë. Duke pas parasysh që unë pak sistemin organizativ në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar e kam të njohur, dhe bashkarisht me disa nga karatistët si që janë të njohur edhe për opinionin, drejt përse drejt i është edhe njëni nga studentët e mi, kolonel Dritan Demiraj, Ramis Ismail Geci, një nga punëtorës të Shkëlqyrë, Rezart Spahia, kryetari i sotëshëm i Federatës Karates, që është Petrit Baba, Parit Dule dhe disa sportistë qërë që ushtëshin, detyrimisht duheshte të nisi iniciativa ta kishin një shoqatë të karatesë, por duheshte të themelohet federatë e karatesë. Për të themelu federatë e karatesë në kohën, duheshte aktivitetin ndërkomtarit. Dhe nas pari herë, shfrizuam rastin që të shkojmë në Prag dhe të prezentojmë Shqipërinë në një kupë, Bohemia kupë që ka, dhe morëm një medalje, duke pas këthimit të saj, në mujë në gjashtë, ngritëm iniciativë në Ministrinë Arsimit dhe Sporteve në Shqipëri, dhe themeluam zyrtarisht Federatën Shqiptare të Karates, dikund me datë, mos kapim e 4 e mujë të gjashtë, dhe kryetari pari saj, ku edhe unë kom votuar bashkarisht, e zgjodhëm Rezart Spahia, që sot është një avokat me emën, dhe vazhdoj e antarësuam Federatën e Karatesë Shqiptare, atër VKF-ja e sotshme e kishtë emnin VUKO, e antarësuam atje dhe filluam garat zyrtare. Në Shqipëri, para karatesë, ka pas një shkatësi luftarake sambo, ka qenë shkatësi luftarake ruse, të cilën e ka përdoar ushtria dhe policia, e njëta ka qenë edhe në Bulgari,
këtu ku pas raste të mba seminare edhe atje, dhe nga ata njerës dulën dhe u themelu Federata Shqiptare që sot në mënyrë të shkëllqyër funksionon. Po, cili është bashkëpunimi ose bashkëpunimi me Federatën e Karates së Kosovës? Pa, unë e sa ndihë vetën nga pretetove, ndihë nga pre Prishtine, ndihë edhe nga Tirana. Na bashkëpunim të shkëllqyër kemi me Federatën e Kosovës. Mund të them lirisht, personalisht, unë që nga ditët e themelimit të federatës sot dhe derisa edhe Kosova ishte autonomie e kohës. Jemi lidhët te për ngusht, edhe sot kemi një bashkëpunim që lirisht unë mund të quaj vetën si pjesë e tire, ata si pjesë e Johan, që nuk kemi ndonjë ndasi dhe në mënyrë shkëlqyrë funksionojmë dhe ndihmohemi mes vetes edhe në arenën kombëtare, edhe ndërkombëtare, që duhet të them që me një zonë jemi të gjithë. Ju me këtë sport keni afirmuar fillimisht edhe Universitetin e Tetovës. Pa, kjo radhë është për mend, po është shkruajt. Na s'pari herë, unë e kom qenë te për ngushti lidhët me profesor Fatin Sulejmani, pa, nga ditët e para të themelimit të universitetit, dhe normalisht që ma afër ishtë që unë të bëjt diçka edhe në pjesën e sportit. Dhe s'pari herë, Federata Çeke në Prag e karates organizonte një turne që e kishte Bohemia Cup 1996, dhe unë shfrytëzova autoritetin personal dhe kryetarit të federatës të kohës. Në atë kup marën pjesë vetëm një ekip nga si cili shtetë. Do të thosë atë që përcakton federatat zyrtare. Por unë e shfrytëzova autoritetin personal dhe kërkova që ftesa të vijë në Universitetin e Tetovës në atë kohë në Reqisë të Vogël. Drejt përse drejti ftesa arriti te ish kryetari senatit dhe për fat të keq që nuk arriti ta shofe shkumjen tonë profesor Fadili se ndodhi edhe arrestimi i tij dhe na me aeroplan unë bana një ekip që trenerkat e kohës i përgatiti rinia shqipare, bam një ekip më cilësore që unë ju luta edhe trenerit të zotit Enveri Drizi në Zagreb, që ta lishon në atë kohë Enveri Drizi të bën garë për universitetit. Qëllimi im ishte se të gjithë televizionet, si që ju, që jeni dhe vrapojnë në basë fituusit të kupës 95-tit, kush ka qenë, dhe se universitetit të Tetovës ishte i panjohë. Dhe luta që ta marë Enveri Drizi me emblema të universitetit, që gjithë kamerat vrapojshin në basë njësh, emigrantët tonë që gjindën në Çeki në kanë ndërru shumë tepër dhe na arritëm na turne të marëm vendin e parë nemën dhe medaljen e ardhë nemën të Universitetit Tetovës që atë kup ne ja dorëzu ish senatit që sot është i ndjer pasi se profesor Fadil Sulejmani ishte i arrestuar. Kjo ishte një diçka shumë themë e rëndësishme për universitetin se dokumentet dhe mediumet e Europës panë që paska një universitet të Tetovë cili bën gara dhe në karate. Besnik, me punën dhe përkushtimin tuaj në sportin e karates, që është një artë marcial, ju një kohë bukur të gjatë jeni edhe pjesë e organeve udhëhecëse në Federatën e Karatesë Maqedonisë. Në thoni di shma tepër, kur keni filluar të jeni në organet e Federatës Maqedonisë veriut dhe cili është roli më i madhi juaj, kërë keni qenë edhe ushtruesi detyrës kryetari federatës? Deri në vitin 81 që thash une, 77-81, une kom qenë atje si trener në ekipin e Maqedonisë. Pas ndërprerjes punës të Shkëndijës dhe suspendimit tim dhe gjithë sportistëve të futbolit që udhëheqin dhe volejbolin në kohës, por nga vitin 92 me rri themelimin e klubeve na dhe nga jo datë, nga 92-shi e deri sot unë në organet të Federatës Karates kom qenë që atëher ishtë lidhja Karates e Maqedonisë. Sa është kontributi o ti? Më vonë ishte jo. Unë në ato organet kom qenë edhe gjyqtar, kom qenë edhe ndimës seleksionus i seniorve, Dim Çekiçevski ka qenë selektor, kom qenë komisar garash, për afërsisht të them në
në gjithë funksionet, por shumë mandate kom qenë nën kryetar që edhe sot luaj rolin nën kryetar. Gjatë asaj kohe kemi pas edhe kampion evropian, siç është rasti me Berat Jakupin, i cili është kampion i katër fishtë evropian në kategoritë më të. Që Berati është një sportist i veçantë, pse nuk është vetëm që ka qenë kampion Evrope, por është me rëndësi se ka qenë kampion Evrope nga 14 vjet 16, në të gjitha kategoritë, 18, 18, 21, që është rall sportist që ka kalu këta kategori dhe të jetë cilësor. Do të thotë se deri në U21 ka qenë kampion Evrope, ma vonë ka qenë vicekampion Evrope dhe vendin e tretë në Evropë. Është ndër sportistët shumë cilësor që edhe sot e kësaj dite i kemi themeluar një klub, u theqën klubin Asiart në Gostivar, që duhet të them që është ndër sportistët të përcilësor. Edhe ajo është një legjendë e sportit, sigurisht. Por më vjen keq që nuk ka arritë rezultate të larta, na rallë kush e përmendën, na kemi pas një karatist Ferhat Korbuliçi nga Shkupi, pa, që ka qenë antar i klubit Metalurg. Por duke qenë në atë klub, ai ka marrë pjesë në përkampionatet ndryshme, por në pjesën individuale, kur adesh të tregoj, ka pas padrejtësi, por për mu është një nga karatistët më atraktiv shqiptar që realisht mund të them. Krahës që këni qenë antar i organeve në Federatën e Karates së Maqedonisë së Veriut, ju këni qenë aktiv edhe në karaten ndërkombëtare. Pasi jeni antar i disa federatave, na thoni mollësisht për cilët bëhet fjalë, për cilët federata? Me ardhjen e kryetarit të Federatës Karates, jeni nga biznesmenët dhe karatistët dhe më i vjetër se unë, Dragan Stojanovski. Prej ati momenti unë kom qenë nën kryetar, por gjithmonë kom qenë deleguar dhe përfaqësues i Federatës Karates Maqedonisë në të gjitha institucionet ndërkombëtare dhe sot tek kësaj dite, në gjithë kongreset e Federatës Botënore Evropiane e ashtu me radhë. Dhe normal, ata kom qenë shumë ngushtë i lidhët në politikë bërjen botërore dhe evropianet karates. Dhe kom qenë edhe jam personi doshta tepër shumë i afërt me kryetarin Antonio Espinos dhe sekretarin general Davor Cipek të Federatës Evropiane Karates. Po jeni edhe antari komitetit ekzekutiv mesdhetar të karates, Veselin në Tunizi. Në Federatën e Karates mesdhetare, e cila në cilën bëjnë antarësohen nga tre kontinente, Azia, Afrika dhe Europa, vitin e kaluar me kërkes edhe të kryetarit Antonio Espinos dhe miqve tjerë, une, kryetari Federatës Spanjës, kryetari Federatës Kroacis dhe i Serbis, u deleguam që të konkurojmë për kandidat të komitetit ekzekutiv të Federatës Mediterane, që një zëri na jemi pjesë, jam antari Federatës Mesdhetare, antari komitetit ekzekutiv me mandat deri në vitin 2027. Ndërsa numërohej edhe si themelues i Federatës Ballkanike të Karates. Sa i përket Federatës Ballkanike, para 15 viteve na bëm në nivel botëror u shkarkua sekretari general i cili ishte nga Greqia dhe kishte një federatë ballkanike. Por duke qenë ai që u shkarkua nga kryetari federatës botërore, edhe u rizgjodh sekretar general një nga instruktorët japonez dhe sekretar general i Federatës Evropiane Davor Cipek, na ishim të detyruam që të bëjmë rrit themelim Federatës Ballkanike. Dhe atë rrit themelim na u grumbulluam shtetet ballkanike në Beograd, që nga Maqedonia kom qenë unë dhe zoti Goran Milkovski, di përfaqësues, dhe me një fjalë kemi mbajtë kuvendin themelues para 4-15 vitesh dhe themeluam Federatën Ballkanike. Besnik, në Federatën e Karates së Maqedonisë së Veriut aktualisht ka një numër bukur të mirë të ekipeve shqiptare. Si është bashkëpunimi i këtyre ekipeve? Mes këtyre ekipeve normalisht?
ekipet shqiptare në përgjithësi kanë bashkëpunim. Para disa viteve bashkëpunimi ishte më tepër më i ngushtë. Më i ngushtë pasi se edhe interesat nuk kanë qenë tash në rrit. Interesat janë rrit normal që nuk mund të rri pa përmendur. Normal edhe politika e bën të veten. Sporti nuk është politik, por unë e them gjithmonë, është një politik e veçantë. Që është mbi politikën, por mirë është e politika mos futet në organizma të sportit, a sporti i ndimon veç me reklamimin e kombit apo shteteve politik bërësve. Dhe politik bërësit duhet të ndimojnë. Bashkëpunimi unë mund të them që është i mirë, është i mirë, është e shkëlqyeshëm, na kemi edhe aktivitetet përbashkëta që me datën 28 nëntor kemi kampionatin mbar kombëtar i cili mbahet në Tiranë, ndonjëherë mbahet edhe në Kosovë. Këtu na nuk e organizojmë pasi se Maqedonia është një shtet multietnik dhe është vështirë që na të ndahen në aspektin nacional dhe të bëjmë kampionat mbar kombëtar. Për atë në kalendaret zyrtare ata futen në Federatën Shqiptare dhe Federatën e Karatesë Kosovës. Besoj që ju jeni ndër sportistët e radhë të cilët keni edhe pasardhësit tuaj. Do më thënë, ti djemë tuaj kanë vazhduar traditën tuaj, meren me karate, si gjali i madhë, ashtu i vogli, do më thënë, e si Vetoni, ashtu edhe me gjimi. Që janë emrat e njohur në këtë sport? Vetoni ka kri edukatën fizikë, është magjistër i karatesë, a i me një fjallë, këtu është edhe instruktori kryesor, por tani për tani ka themelu edhe shkollën e karates Arion dhe klubin Arion, që stërvitën në palestrën e vjetër tradicionalit të gjimnazit. Edhe a i ka qenë antar i reprezentacionit, por një fati keq në karjerën e ti, kapi edhe lufta 2001-shi, që edhe më herët patëm në një konflikt u suspenduëm nga Federata Botërore di vite, që një pjesë të karjerës në sport ati i shkoj për shkaku i kësaj. Për ndryshë, është një nga instruktorët në tepër i sukseshëm, për momentin është komisari garave në Federatën e Karatesë Maqedonisë. Saj përket djalit të vogël Vegimit, Vegimi ka qenë kampion edhe si pioner, edhe si kadet, edhe U21 ka qenë kampion plus 84 kg, edhe si senior ka qenë kampion plus 84 kg. Është antar i reprezentacionit Maqedonisë, tash është duke u dhëqë këtë grupin në klubin e karates Shkëndija. Atëherë në thuj, cili është aktualisht karatisti më i mirë në Maqedoni? Në bas të rezultateve, në bas të rezultateve sportive nëse flasim, duke qenë ende aktiv, aja është Berati. Në bas të rezultateve sportive. Por ndër të rrit, thashë në kategori që vinë pas ti, të seniorve, është Vegimi plus 84 kg kampion shteti, por kemi shembul edhe sportist më të ri, që kemi pjesëmarës që ka qenë edhe në olimpiadë, ka qenë në olimpiadë, është karatisti mirë, është edhe Doani, është Vegimi, është Mursel Misini nga Kumanova, flasë për senior, ndërsa më të ri, më të gjë vinë Blerton Sulejmani që merë pjesë në kampionatin e Europian dhe tash në kampionatin Balkanik mori vendin e tret në kuadrë të reprezentacionit me ekipin e Maqedonis, vinë Nedim Shaqiri që është nga fshati Mateqi Kumanovës, me medalju u këthi nga kampionati Balkanik, mjafti sukseshëm, është Recep Rushiti nga Shkupi, është Nuredin Dervishi në disiplinën kata nga Kërçova, që është shumë cilësor, që vinë ndërtrit, por aji që thashim nga trit që ka marrë pjesë në Olimpiadën në Brazil, është Faiku nga Shkupi. Perspektiva e të rive është tepër e madhe ndërshqiptarët, Faik Veseli, për ndryshe në mbiemen, është edhe është interesante se Faiku, kur u caktuat merë pjesë në Olimpiadën e trive në Brazil,
ishte caktuar i vetmi i pari nga Evropa, vetëm ai. Më vonë me gara të ndryshme erdhën edhe tjerë, por atje kanë marrë pjesë vetëm ai. Besoj ju jeni drejtues edhe i klubit të karate Shkëndija. Pikërisht sonte gjendemi në palestrën ku ushtron ekipi juaj. Na thoni disa fjalë. Këtu shohim shumë të ri, shumë talent të nga ki grup që këtu sonde kanë stërviqe moshat e reja, këtu kemi ne edhe kampiona balkanik, kemi edhe kampiona shtetëror, po se po, por kemi sportist dhe sportiste, vajza në veçanti, që kanë cilësi shumë të lartë që une do t'i lush këtu prindët që ata të stërvisen edhe kur do të rritë, dhe do të kemi antare të reprezentacionit që seniore, dhe sigurisht edhe fituset kupave edhe kampionateve europiane dhe botërore. Talentet janë shumë cilësor, por mbaret përsëri sa ata do të jenë. Domethënë ardhmëria e karates është e ndritshme ashtu. Mendoj që ardhmëria e karates në Tetov, në Shkëndi, edhe në klube të tjera, por në veçanti edhe në rrafshin mbar shqiptar, është në perspektivë, do është shumë ka perspektivë. Veçanti unë e pres që nga karateja e Kosovës, ata atje në grupin e seniorve kanë rezultate, por mendoj që të vinë edhe me rezultate më të mëdhaja. Për gjithë këtë punë që keni bërë mbi 50 vite me radhë, do me thënë ju jeni vlerësuar edhe me mirënjohje apo plakata të ndryshme. Na veçoni disat nga ata që nga institucionet të cilë të këtë parë. Mirënjohjet janë të numër të mëdhaja, por ndër ata që mund të përmendi të rëndësishme që janë, unë kom mirënjohje edhe nga di institucionet e Kosovës për 100 vjetorin e shtetit shqiptar, edhe nga Federate e Karates, edhe nga forcët speciale të armatës shqiptare, kom mirënjohje të rëndësishme që është ndër mirënjohje në shtetin tonë që është rëndësishme ndarje e dhuratës të 8 shtatorit, vitin 2020, por fatë të keqë ishte pandemia dhe na nuk mund të grumbulloheshim të gjithë në parlamentin republikan, atje ku më është ndahet e mirënjohje, është mirënjohje që pak njërës atë e marën dhe ajo ndahet me konkurs të veçantë njëherë në vit. Mirënjohje tjera kom nga Federata e Karates Kosovës për kontributin edhe në qlirimin e shtetit të Kosovës, dhe qindra mirënjohje nga Federata Botnore, Balkanike, Evropiane, te për mirënjohje. Punët që keni bërë është vlerësuar nga njerës të duhur. Nga organizatat e karatejës dhe nga njerëzit profesionistë. Se unë edhe në Federatë Balkanike, jam në komitetin organizativ, i cili nuk më varet nga delegimi i Federatës Nacionale, a shkoj una, nuk shkoj atje, por ajo është e punë profesionale. Nga profesionistët e vërtet dhe nga politikë bërësit e vërtet, unë jam shkuar me rezultatet, me qëmimet mjaftë të rëndësishëm dhe mës fundit karateja është një pjesë e jetës time, por edhe të gjithë atyre që meren, pëse me një fjalë karateja është një sistem jetë, një rrugë jetë, nuk është vetëm sport. Pjesa aty e ka përparësi se këta fëmijë që shifni ju këtu për rreth, këta nuk e kanë këte vetëm si pasion momental, por kjo është një rrugë jetë që kryon një disiplin, një ego të veçantë, dhe në karate unë shpesh e përmendi që nuk ka figurat dështak. Por, në anën tjetër, karate është edhe një sport intelektualesh. Unë e ngucëm ndë njëherë bëj shaka, duke pas parasin se të gjithë kolegët e mi jënë me titu shumë të lartë dhe me pozita shumë të larta në nivel botnar dhe evropian, të ndoshta unë e vetëm jam profesore ashtu me ratë, por si do që të gjithë, këta mi pitë një nga një, këta fëmijë të këtu, unë jam i bindët që 99.9% ta janë zanës të shkëqishë. Gjatë kësaj karriere të ndë, të gjatë, mbi 50 vjeqare, sa këni pas përkrahe në institucioneve? Shqo, përkrahe të institucioneve janë të pakta. Në gjithë periudën, por edhe sot, për fatë të keqë. Për fatë të keqë. Pse, unë nuk duhet të jem pjesë e kritikës, por institucionet tona, figurat që udheqin institucionet
duhet të jenë pak më zemërgjër dhe të konsultohen me njerëz të profesioneve të ndryshme. Nuk është kjo vetëm në karate, kjo është edhe në sportet tjera, por na duhet të dalojmë. Do me thonë, sporti duhet përkrahur nga institucionet. Sporti kërkon një përkrahje, na duhet të dalojmë, se futbolli për shembull është një sport kolektiv i cili është edhe profesionist. Edhe fitimprurës. Ajo është diçka tjetër, por politikë bërësi dhe biznismenët e ndryshëm, ata duhet të zbulojnë talentet në sportet individuale, si që është atletika, si që është karateja, si që janë ping-pongu, pa edhe shahu, pa edhe sportet tjera, se ata nuk janë fitimpruse, a ndërsa në arenën ndërkombëtare janë shumë dominuese. Duke pasur parasysh se keni një përvojë mbi 50 vjeçare, atëherë me siguri se të gjithë sportistëve, punëtorëve sportistë, por edhe institucioneve, do të ju drejtohi me një porosi të veçantë. Cila është e porosia juaj? Sa u përket sportistëve, atyre duhet të interesoje para së gjithash programi stërvitor që ata të realizojnë dhe të stërvisën çdo ditë. Dhe të ndjekin shkollimin e tyre, të jenë të disiplinuar gjatë jetës, të ndjekin rrugën pozitive, që ata mos t'i dominon aktiviteti i rrugës, po t'i dominon aktiviteti i sportit dhe institucioneve si që është sistemi arsimor. Dhe atje duhet të shofën perspektive në tire. Ndërsa në apelit tjera, unë duhet të apeloj deri të edhe të biznismenët, se sot në kemi biznismen të shkëllqyrë, të cilët kanë mundësi të ndimojnë, nuk mos mendojnë se ata mjetët që ata do t'i dedikojnë për këta sportistë, në cilin do sport që t'jenë, ata nuk shkojnë në rrugë të gabuar, por ata shkojnë të fëmijët tanë, dhe fëmijët tanë në mënirë tjetër do t'a këthejnë me ata rezultate që do t'i bije. A normal edhe para se gjithash institucionet shtetërore, si që janë komunat, si që është ministria, si që janë para se gjithash edhe prezentuesit tonë, si deputet e këshiltare ashtu, duhet pak më gjanë të shofën intereset, sepse shumë sportistë janë të mbilët, punojnë, ata nuk janë të njoftuar me punën dhe djersën e tyre sa derdhet. Ata mund të kontribuojnë në deklaratat e tyre që japën në ndimën, në atë gjithë jemi të vetëdijshëm për buxhetet komunale, për buxhetin edhe republikan, edhe shtetëror, por sa do që të jetë në një shtëpi të organizuar mirë, gjendet rrugë për si cilin problem. Dhe komunat tona, në veçanti, tash të them në atë nën tjetër, unë nuk duhet të përdori fjalë klube shqiptare, klube gjermane, klube këso, por na jemi klube të cilët i udhëheqin shqiptarët, është mirë që komunat ku udhëheqin shqiptarët, po ashtu nuk kemi na komuna shqiptare, na kemi komunat që udhëheqin shqiptarët. Se çdo kund ka edhe të popujve qirë. Në Shkëndi nuk mund t'i ndalisht t'i nxanës të kesht nga komunitetet tjera. Edhe në reprezentacion. Për atë, na kemi reprezentacion kombëtare që përfshihen të gjithë kombet dhe minoritetet në Maqedoni. Për atë, është mirë që të ndimohen dhe të jenë më zemërgjër rreth sporteve, në veçanti sporteve individuale, se ata nuk kanë përkraje të nivellit duhur dhe nuk janë fitim pruse që ata të mbanë vetë vetën, si që është për shembul futbolin në ligë të pare, ashtu me radhë, dhe të shiten apo të blehen lojtarë. Beslik, për në fund, në emrin tim personal dhe në emrin e televizionit Koha, të falenderojmë për këtë intervist dhe të dëshirojmë pun edhe disa vite me radhë. Dhe zoti që të arish edhe 100 vjetë. Mu më vjen mirë që ju, pavarësisht nga mosha, që jemi një mosh për afërsisht, unë jam pak më i ri se ju, duhet të ri më i ri se jemi një mosh, por në veçanti duhet të falënderoj televizionin Koha, pse jo që mban emnin Koha, por më duket se ndjekën Kohën si që ecën Koha dhe është me Kohën. Dhe ajo është një televizion që në vazhdimësi ka ndjek punën edhe të Shkëndijës edhe të gjithë sporteve që janë në Tetovë dhe rajon dhe më gjërë. Pra, teleshikues të nderuar, ndoqët intervistën me legjendën e karate-es, profesorin Besnik Murati. Deri në emisionet e radhës, natën e mirë dhe miru pafshin.